Pra miqë të dashur, sot temperatura më e lartë në vendin ton do të arrijë deri në 24 gradë Celsius, moti do të jetë me vrëndësira dhe me rreshje të lehta të shiut. Dhe si që kemi parlemruar në fillim të programit të mëngjesit, sot do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë, themi kështu përmes Skype-it, me sopranon Ermonela Jaho. Sopranoja Ermonela Jaho është duke qëndruar në Spanjë, ku ka pasur koncerte operistike të cilat janë mirëpritur nga publiku dhe janë duartrokitur jashtë mase. Dhe gjithmonë ndodhë kështu, Sarë, që sopranoja jone famshme Ermonela Jaho paraqitet në për teatrot më të njohura botërore, gjithmonë ajo duartrokitet shumë e gjatë për shkak se e bën punën jashtëzakonisht mirë dhe ky është vlerësimi që i për gjithandej qoftë nga publiku, qoftë nga kritikët, qoftë nga mediat më të njohura botërore. Ermonelen e kemi tashmë, duket se po na dëgjon, e di që e kemi zgjuar mbase më herët se zakonisht, po ajo na i fal për shkak se publiku i Kosovës, publiku shqiptar e don shumë Ermonelen dhe do që të dëgjoj direkt nga goja saj ato që ka për thënë. Ermonela, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi dhe juve, mirëmëngjesi. Kënaqësi që po takohemi Ermonela në këtë formë, apo jo, dhe po komunikojmë në këtë formë. Kënaqësia është e imja dhe kjo është komunikimi i dytë mund të live me Kosovë. Nuk kam qenë njëherë një koncert para disa vitesh për një koncert bamirësie dhe kjo është takimi i dytë. Dhe kam një kuptim të jashtëzakonshëm shumë të bukur nga Kosova. Me gjithmonë jam ndjerë në shtëpisë kur jam rritur, lindur e rritur në Kosovë. Mirë, ndoshta këto komunikimet janë të ralla, mirë po që ne e ndjekim me shumë dëshirë dhe me shumë pasion paraqitjen tënde kudo në përbot, Ermonela. Faleminderit. Ermonela, do të flasim pak edhe për fillimet tua, por edhe për atë ku je ti aktualisht, po drejtohu me ti duke qenë se po ju ndjejmë shumë të afërt. Po po e nisin të ajo që në biografinë tuaj, për shkak të thuhet që ti qysh e vogël i ke pasën vllahut tënd që nuk don që desesh pa e kënduar La Traviata njëherë. Këtë jo që e ke kënduar, po e ke kënduar në operat më të njohura në botë. Apo ndihesh e plotësuar sot? Po, është e vërtet, ka qenë, kur kam qenë 14 vjeçë, për herë të parë e kam parë teatrin e operës dhe baletit, dhe ajo që na karakterizon në Ballkan, sidomos zëtarët, po ndoshta e quaj në shqiptarët, kur e vendosim diçka, i karakteri fort, ai ka karakteri pasional, që kur e vendosim diçka, është merë fund, kur i thonë edhe në mënyrë tepër pasionale, unë isha e vogël, po ndoshta në atë moment gjeta një çlirim shpirtëror, diçka më foli zemra, më foli shpirti, që mendova që ajo ishte rruga ime, dhe prandaj u impresionova shumë me dëgjimin e parë të operës Traviata, dhe atë i thash vllajt, nuk do vdes pa e kënduar një herë, dhe që atëherë jam bërë mbi 240 herë në gjithë botën, po gjithmonë është ajo ëndra që rritet me Ermonelen, edhe shqyrë që është ashtu, që nuk është bërë diçka monotone, po sa herë ngjitem në skenë, është sikur jetoja të ëndër në kohë. Rritet Ermonela, po ajo ëndra gjithmonë prezente, kur e thamë. Dhe mendoj që asgjë është e pamundur, dhe kur njeriu i bën qëllim vetes, me gjithmonë beson atë që do, e ndjek në mënyrë pothuajse të verbër, mund të them, e konsideron si një ideal, edhe mendoj që jeta pa një ideal, për mendimin tim, pak në rastin tim, nuk do kishte kuptim, kur e ndjek atë gjë është e pamundur të mos e prekësh. Mirë, Ermonela, rruga juaj ka qenë e gjatë, ka sjellë shumë kënaqësi, por besoj ka pasur edhe sfida të shumta. Si do ta përshkruani veten në këtë fazë të jetës suaj? Po çdo gjë në jetë, puna e të gjithë, çdo gjë në jetë është një sfidë. Jeta në vërtet, çdo ditë është një sfidë. Dhe si mund ta përshkruaj? Është bërë një rrugëtim që ka pasur rrëzime, ngritje, ka pasur lot, ka pasur buzëqeshje, si që shjeta me gjitha një gjërat, por më në fund jam në një moment që me gjithmonë po jetoj një ëndër dhe pranoj, çdo gjë pranoj jetën me punën, me gjitha gjërat, me gjithë impenjimin që kam vënë, e pranoj jetën ashtu si që është. Dhe mund të them, e shoj jetën me sytë e mi, në një mënyrë shumë pozitive, që çdo gjë që na ndodh në jetë, qoftë edhe në jetën e Ermonelës, çdo lloj ngjyre, janë ngjyre kësaj jetës, dhe çdo shumë pozitivitet. Jetoj ëndrën time,
me të gjitha ngjyrat e saj, mund të them. Është një rrugtim që nuk ka mbaruar akoma për fat mirë, po vazhdon dhe po, është një rrugtim, unë po jetoj akoma në rrëmtime, këtë mund të them. Po Ermonela, atëherë kur po ja thoshe vllajt, familjes, kur po jetoje në Shqipëri në asaj kohë me ato vështirësi, a e paramenoje këtë fazë të jetës, a e paramenoje këtë karrierë tënde, këtë lëvizje të azëm, së të jetë qytetare botës, lëviz nga Madridi, nuk e di, në Berlin, base në Paris, në Rom, në Amerikë, në Australi, gjithandej, në për teatro matë një ora. T'jem shumë e sinqert, njëri ju kur ndëron, ndërat janë pa kufi. Dhe mendoja, ta rria deri këtu, ishte një gjë, unë jetoj, se cili prej nesh, unë e kam gjithmonë këtë lloj për kufizimi, se cili prej nesh jeton në të njëjtin planet, në planetin tokë, themi, po se cili, të gjithë bashkë, po se cili prej nesh ka jeton në një planet më vete, kur jeton, ka ndërton atë kështjellën, me ëndra, me gjëra kështu, të jashtëzakonshme. Dhe që atëherë, ndërroja këto teatro, po është ndryshe kur i prek me dorë dhe i jeton. Në një farë mënyre ishte puna ti yllit, që okej, me gjitha vështirësit, si çdo vend, kupton? Dhe ai ylli që ishte në një tunel, mund të them, siç ishin kushtet atë në Shqipëri, por që ndoshta përdall mund të shikoj një lloj errësire, por unë në mendjen time shikoj atë yllin. Edhe pse nuk e shikonin tjerët, nuk do thoshte se nuk ekzistonte për mua. Dhe e kam ndjekur, në një farë mënyre e kam ndërruar, nuk po them parashikuar, por kam punuar para ditë, ka qenë kaq prezente në mendjen time, që tani çdo sa herë ngjitem në skenë, çdo lloj skene të botës, thua ja, këtu unë imagjinoja që do arrija këtu. Ka qenë një imagjinat, e përsëris, njeriu me ëndra, me imagjinata e qenieve umane nuk ka kufi. Nuk i dija se si ishte teatri Berlinit, apo i Londrës, apo i Amerikës, apo i Parisit, dhe s'kisha qenë ndonjëherë. Po për mua teatri ishte diçka, një vend magjik, një vend ku kishte publikun që këndoje, domethënë ka qenë ajo skena, ka qenë kështu në mënyrë tepër, ka qenë pothuajse një fiksim në mendjen time gjithmonë. Po, ju që e vogël keni pasur një ëndër të cilën me sukses keni arritur që ta jetësoni. Thuhet se 1% në këto mes përbët nga talenti dhe 99% është puna dhe përkushtimi për të arritur suksese. Absolutisht e vërtet. Bile unë atë dhe 1% pak të në rastit tim, do shta me shumë modesti, mund të them, ishte akoma më i vogël, më pak se 1%. Puna është jashtëzakonisht kryesore, sepse mund të kesh një talent, po çfarë bën ti me atë talent? Se atë talent që kemi nuk është merit e jon, është merit, kemi lindur, është merit e Zotit. Kur e thon, çfarë bën ti me atë talent? Nga një herë mund të kesh një talent të madh, por nëse nuk ke një punë të madhe, ai talent nuk shkëlqen, mbetet pa një kohë pa vlerë, por nuk arrin dot ta zhvillosh aq sa duhet. Nga një herë mund të kesh diçka të zakonshme, më bën të jashtëzakonshme, pa ajo jashtëzakonshme është e rëndësishme. Është puna, ai besimi, megjithmonë duhet besosh në mënyrë të verbër. Unë nga njëherë quaj me një fjalë të madhe pa kës patologjike. Dhe është puna është e pamundur që të mos të nxjerrë. Do marrë kohë, po të paktën nuk do të jesh ti që të lodhesh i pari. Dhe gjithmonë e përsërisë, asgjë nuk është e pamundur. Është e vërtet. Duhet 99% punë dhe një talent. Kush e ka edhe më shumë talentin, aq më mirë, por edhe me një talent shumë modest, shumë me 1% të vogël, me një punë jashtëzakonisht të madhe, edhe atë 1% talentit e shumë fishon e bën shumë të madh. Është e vërtet. Puna është ka përqindjen jashtëzakonisht më të madhe. Po, Ermonela, artistët shqiptarë ose sopranot shqiptarë, tenore shqiptarë, artistët përgjithsisht shqiptarë, a e kanë më të vështirë këtë depërtimin nëpër, nuk e di, arenë ndërkombëtare, ku do qoftë tazëm në muzikë, në teatro, ku do qoftë, po është më e vështirë duke qenë se ne vim nga këto vende që vim dhe dim se si jetoj? Pastaj edhe mësimet që i marim në vende dalojnë shumë nga sistemet e arsimit në vendet e tjera. Ju keni studiuar në fillimet i kishit në Shqipëri, pastaj në Itali, gjë që jeni shprehur se ka pasur, keni qenë e befasuar me sistemin e arsimit në Itali që ka ndryshuar shumë ai nga i Shqipërisë. Po, marë parasysh diçka. Po, nga ana e arsimit ka qenë, do me thonë, mos diskutohet, çdo vend ka ato të vetat, por nuk mund ta përjashtoj që
Në rastin tim, them për artin, arti është si një punë kultura, faktën e, në rastin tim, ka qënë një mozaik i madh. Do me thënë, qdo të sop, ajo që është marrë në Shqipëri, ka qënë njerë zakonisht e rëndësishme, aq sa është marrë, të faktën periudën tim, e ka pasur aq shumë disiplinë, dhe është marrë kultura, ajo disiplina e të mësuarit, do me thënë. Dhe gjë që mua më ka kalitur jashtë mase, që po isha gati, për të përballuar dhe ato që erdhi më vonë. Po, është ndryshe, ajo nuk diskutohet, po për t'ju përgjigjur edhe pyetjes më përpara, ka qenë vështirë. Ka qenë vështirë sidomos për shqiptarët nga gjitha shqiptarët e Shqipërisë, Kosovës, gjithë neve ka qenë vështirë për të deportuar. Por mendoj që çfarë kemi neve, kemi diçka të veçantë që nuk duhet harruar gjë që ju a them edhe këngëtarëve të rinj. Është e vërtet që vim me vend nga vende me probleme etj. Por për artin, pikërisht ai lloj emocioni, ai lloj kulture, ai lloj zjarri, ai lloj mentaliteti që kemi neve si shqiptar, është diçka që i shton domethënë talentit të artistit, sepse jep një lloj mënyre të shprehurit. Shqipëria është një vend i jashtëzakonshëm. Flas për Shqipërinë tërësi, është jashtëzakonshëm. Pikërisht ato vuajtjet, ato është si puna saj vjetër, ato ka që ka prodhuar këto zëra, ka prodhuar zëra me një ndjeshmëri, me një nostalgji, kanë histori, zërat shqiptar kanë histori. Imagjino sa histori ti shtosh atë një lloj, ti shtosh atë teknikën, ti shtosh atë disiplinën, atë shkollën. Imagjinoj çfarë shprehin këto zëra. Kjo ka qenë edhe forca e madhe e këngëtarëve shqiptarë dhe kosovarë, të jemi sinqertë, sepse kur këndojmë nuk është janë zëra të jashtëzakonshëm, se bota ka zëra, okay? Por çfarë shprehin? Kanë është zëri shqiptar, ka histori ku shprehet, edhe në art. Mund të kesh zërin më të bukur në botë, por nëse ti nuk thua diçka, nuk emocionon, se zëri zgjuhesh, është një instrument që e ke në shpirt, dhe nëpërmjet muzikës zgjuhet shpirti, ajo që ti dëton, ajo që ti nxjerr, është gjithë ajo histori që është materializuar në një zë shqiptar, mund të them. Edhe është e vështirë, sepse nga vendet nga të cilat vim, por unë gjithmonë kam marrë anën pozitive. I jep edhe pasuron jashtë mase, pikërisht ato vështirësi pasurojnë jashtë mase një talent, një zë shqiptar, mund të them. Është e vështirë për të deportuar, por nganjëherë ato vështirësi të bëjnë më të fortë. Edhe të vënë në provë, qofse është megjithmonë ajo që do ti, je gati të kapërcesh çdo lloj pengese. Do rrëzohesh, do ngrihesh. Jeta është kështu, apo azisë është e kollajt. Mirë po, e mira e gjithë kësaj është se puna, mundi, përkushtimi që ju keni dhënë për muzikën klasike është përblyer. Këtë dëshmojnë edhe çmimet e shumta që keni marrë për performancën që keni dhënë në vende të ndryshme të botës. Po, është një lloj. Janë ato frytet e punës që herët ka vonë, japin janë çmimet i japin është më tepër, okay, është një lloj është fryti i asaj punës, një lloj kurorëzimi që diskutohet të bën të ndihesh shumë mirë. Por puna nuk mbaron këtu. Ai çmimi nuk do thotë i vlerësuar, por sidomos në rastin e këngëtarit, sa herë këndon, sa do të kesh arritur aty ku ke arritur, sa herë hipo në skenë, është një provim, sepse çdo ditë jemi një ditë më të vjetër e quaj unë kuptimin e asaj që njeriu ka zbulon gjëra të reja çdo ditë, publiku do që të japësh emocione të vërteta. Çdo ditë, domethënë puna nuk mbaron asnjëherë. Çmimet të bëjnë të ndihesh krenar, që arrita, domethënë janë kurorëzimet e sakrificave, por është një punë që nuk mbaron asnjëherë. Nuk studimi nuk mbaron asnjëherë. Unë para 28 orësh kam pasur shfaqjen në Butterfly në Madrid, ka qenë një sukses shumë i madh. Por prapë kam shfaqjen tjetër në datën 19, kështu që nuk është se e shijon për momentin suksesin, por duhet të kthesh përsëri studiosh, sepse çdo ditë është si puna e sportistit, po e le, do të lëri kur i thonë. Kështu që çmimet u bën të ndihesh shumë mirë, por puna vazhdon. Ermonela, i kam edhe dy pyetje për shkak mungesës kohës, i kemi shumë okay. Pyetje ne këtu në tavolinë, po e dim që ke shumë angazhime edhe ti dhe ne kemi edhe minutazhin e kufizuar. Por po them, atë ka marr malli për Shqipërinë, me që ka kohë sigurisht që nuk e keni vizituar, keni kontakte të shpeshta, apo besoj edhe me familjen, edhe informoni për ato që ndodhin në Shqipëri, po nuk e qenë fizikisht. Edhe një porosi, e përmendish karazi këtë punën që duhet ta bëjnë gjithë ata që duan ta ndjekin rrugën që ju e keni ndjekur. Po ata që na ndjekin tash janë në fillimet e tyre. Ça duhet bëjnë që të mbrinë aty ku jeti? Pra, ka gratë të cilat duan të arrijnë suksesin, mirë po duke parë këto vështërsitë që
Na dalin për para, heqin dorë nga andrat e tyre. Gra dhe burra, realisht. Po, ma thuj njerë për Shqipërin, ma ndaj për të dytën, ma smarë për dytën. Êshtë e vërtet. Mali për Shqipërin më merë gjithmonë. Më merë jashtë mase. Jam gjithmonë komunikim. Unë flë gjumë kur i thonë, zgjohem dhe ngrihem me lajmet nga Shqipëria, nga Kosova, dhe këtë them shumë sinqerisht. Do më thënë, një farë mënyre, është kjo lidhja shpirtërore ka ngelur, do më thënë. Të merë mali për Shqipërin, sepse i përket është një loj identiteti, i kërkon rënjët. Jam gjithmonë në kontakt. Përsa i përket çfarë duhet arri, po, që... mendoj që duhet besojnë shumë në vetën e tyre, unë e kuptoj gjitha është gjitha një luftë. Edhe mendoj që si luftojnë, po jo për të qenë nacionalistë, po mënyra se si luftojnë shqiptarët, Shqipërisë, Kosovës, po shqiptarët, për mua Shqipëria është e madhe, kanë treguar me historinë e tyre. Ne kemi akoma mbas shumë përpjekjesh, torture si vend, domethënë historikisht, ne kemi mbijetuar si kom, si kulturë, si gjuhë, si të gjitha. Nëse ne këtë e kemi bërë, më përpara se cili prej nesh e ka bërë atë në mënyrë singulare. Nuk duhet të tërhiqen, duhet mendoj dhe jeta është e gjitha një vështirësi dhe duhet besojnë shumë, ne duhet besojnë shumë tek vetja jonë. Ne shqiptarët jemi paraqyqojmë veten jashtë mase, nuk duhet paraqyqojmë shumë se si nuk është perfekt, dhe të shijojmë qoftë edhe një hap të vogël, një sukses i vogël, por secili prej nesh është një hap i madh. Këtë ju jap edhe këshill artistëve të rinj, nëse megjithmonë dhe duan, është diçka megjithmonë që shpirti, zemra ty ta do, është e pamundur të tërhiqesh, do të tregoj rrugën për të arritur. Dhe puna, dedikimi total. Duhet jetë një dedikim pothuajse patologjik, dhe në atë mënyrë është e pamundur që të mos e prekësh ëndrrën tënde. Asgjë është e pamundur. Artisti vjen nga çdo vend i botës, nuk duhet të jesh diçka speciale, special, absolutisht. Një qenie humane, bile ajo eksperjenca që kemi ne si shqiptar, më besoni, është një pasuri edhe ai lot i lartë, edhe ai sakrifica, është një pasuri jashtëzakonisht e madhe për në art. Asgjës është e pa mundër, vetëm mos humbim besimin edhe drejt t'inglon një qik klishe, po më besoni, është ajo monotonia e punës përdiqme, që do bëjt të prekësh atë yllin që ti e shikon edhe pse është në errësirë. Ermonela, na ke ndëruar shumë për këta minuta që ke ndarë për ne, për programin e mëngjesit, për shikusin e Kosovës, vërtet një ndihemi ashtu. Nuk është se e thonë... Ju falemderit on juve. Sa për ta thënë. Falemderit. Shumë falemderit. Ju falemderit shumë dhe shpresojmë të shikojmë së shpejt, jo? Ju pusë gjithë. E, kur ti është Kosovë, do të na vish studio. Jaftë të mbarë. Do të mbajmë si kështu kontratë, si premtim. Pa tjetër. Edhe për mesajët, gjithashtu shumë të mira dhe shumë të me thënë se artistë. Sukcese në paraqitjet e tua që do të kesh gjatë ditë me vazhdim. Falemderit edhe njerë, Ermonela. Ju falemderit juve. Gjithë mira. Ju falemderit.